Gjykata themelore në Prizren u ka caktuar masën e paraburgimit prej një muaj të dyshuarve me inicialet RK dhe FM, pasi që të njëti dyshohen se kanë kryer vepër penale shkaktimi rreziku të përgjithshëm dhe posedimi pa autorizuar i narkotikëve, substancave a ose analoge. Gjykata me rastin e caktimit të masës së paraburgimit ndaj të pandihurve ka vlerësuar se ekzistojnë arsye ligjore për caktimin e masës së paraburgimit dhe nga provat e mbledhura deri në këtë fazë rrjedh dyshimi i bazuar. Së më datën 31 maj 2022 në orët e mbrëmjes në Prizren, të pandihurit me anë të veprimeve të rrezikshme shkaktojnë rrezik të madh për jetën e zyrtarëve policor të njësisë njësh, ashtu që i pandihuri me inicialet RK derisa ishte duke drejtuar veturën për shkak të lëvizjes me shpejtësi shumë të lartë, të njëjtit i jepot urdhër nga policia e Kosovës që ta ndal veturën, por i pandihuri nuk ndalet, përkundër kësaj rrit shpejtësinë dhe hynë në semafor me dritë të kuqe dhe vazhdojnë lëvizjen me vrull, ashtu që 4 zyrtar policor ndalin automjetin zyrtar dhe ndizin dritat për të ndalur të pandihurin. Për kundër sinjalit të policisë së Kosovës, i pandihurin nuk këndalët rritë edhe më shumë shpejtësin dhe drejton veturën në drejtim të dëmtuarve duke dashur t'i godet me veturë. Me datë dhe kote njëjtë, pasi që të pandihurit të ndalën nga ana e policisë së Kosovës, gjatë kontrollës së kryer në veturë është gjetur një qese plastike me substancë narkotike, marijuan. Kurse se a do të argumentohen këto fakte, do të vlerësohet në fazën e mëtime të procedurës penale. Me rastin e caktimit të paraburgimit, gjykata ka marrë parasysh peshën e rënd të veprës penale, rrezikshmërinë shoqërore dhe me lënjen në të lirë të pandihurve. Të njëjtit mund të arratisen me qëllim të shmangjes nga përgjësia penale, thuhet në njoftimin e gjykatës themelore në Prizren. Tutje bëhet e ditur se gjyqtari i procedurës paraprake ka marrë parasysh dhe karakteristikat personale të pandihurve, ku të njëjtit ka një numër të madh të rasteve të hapura për vepra penale të ngjashme, për të cilat dyshohet.